suriku se Atyne ferrave, atyne jo, koshave. Unë jam tre dafili mirë. Po, jo, dafili që veç ja ushtej dashnin ma shumë. Po, po, po. Pandemi 20.000 këtë tërë. Kosh, kosh, kosh ka pleke. Po një qim ze zapimi të bam. Po s'mo muj me mba. Mirë, në mas me ik nga i koncept, nga jo ide, sepse njeri po zotin është i varë. Ne kemi besu se kemi e po kësojnë shtetë. Vike makinën shok, edhe api ground. Unë zbona sem, për ti, se ti qa pote. Kujnis me vlajti me tërë të domate. Shkujti si mërë televizionit. Do të thot pa bekuar zot. Bërë po të rejë me qish purit gjithfitonja pozitivu në negativ. E gjithfitonja spitala? Gjë më të rejë mi thamish me hinë qa si farë karantin. Unë Kosovë ti Shqipri. Se veç bilbyli tja din halin. Kur ka nga shpirtin ja qon pesh. Vaga ish nuk ndonet, me dojre e tu pona. Bravo vajde, zonde në këtë vënd. Unë përfajsoj dhe Shqiprin në Fashion TV në Turqi. A, në Fashion TV, tani. O, e jazda kontë.